për dhe një informacion më detajuar problemin e ngjarjes mbrëmshme në spitalin e Fierit. Momentalisht kemi 5 persona, 2 janë në reanimacion dhe të tjerë 3 persona të tjerë janë në pavion. Jashtë rrezikut, nuk ka asnjëri që rrezikon jetën në mënyrë mediale. Njëri nga pacientët që intervenuar ka bërë operacion, po. Kishte një plag në bark, por që u ndryshoi për një herësh nga mjekët kirurgë, u dominua si rast, ka marrë një plag në gjak. Pacienti tjetër kishte po një plag shpuse që nuk u ishte detyrueshme në intervenim sepse kishte lateralisht pa prekur organet brenda peritoneale. Personi plagosur me armëzare kishte dy plag në kyçin e dorës dhe në shpatull, po me vrim hyrëse, vrim dalse, pa qenë plumbi prezent brenda, jashtë rrezikut për jetën, i trajtuar nga mjeku ortoped, dora me puls me arterien intakte, pa probleme, dhe dy personat e tjerë të goditur të rrahu, me trauma sipërfaqësore, pas ekzaminimit me skaner gjoksi, barku, koke, nuk rezultojnë me hemoragji të brendshme imediate që rrezikojnë jetën. Ata kanë qenë personat që janë paraqitur një ditë më parë. Ata janë paraqitur 5 veta. Nuk kemi njoftim për të tjerë që kanë ardhur nga kjo ngjarje, sigurisht që trauma edhe aksidente dhe cmur ka vazhdimisht. Tu ka shërbim 24 orë, rimbulluar me urgjencën me të gjitha. A kjo ngjarje kemi vetëm ta 5 veta. Si është përballuar nga spitali Fierit? Ne kemi reaguar për një herë, si nga urgjenca, si në sallën e operacionit, si në kirurgji. Edhe me ekzaminimin janë plotësuar, thash për gjithë pacientët është kryer ekzaminimi imazherik me eko, me skaner, analiza biokimike, analizat e gjakut komplet. Mjekët kanë qenë prezent, 4 kirurg, 2 reanimator, në drejtori teknik, drejtoria, mjeku i punktit gjakut erdhi nga shtëpia për të na siguruar rezervat e gjakut nëse do të kishim nevojë, nuk ka pas probleme që të rrezikon jetën e tyre për shkak të mosveprimeve tona. Ashtë situata pasaj përsa e përket rendit e ngelit për të diskutuar, sepse është e shëmtuar që në spitalet tona të ndodhin akoma njërë tjera, te kupton gjithë publiku, nuk e përshatë themi.